Strategjia, plani veprimi dhe politikat e sigurisë kibernetike janë miratuar në Këshillin Bashkiak të Korçës, duke synuar që ekspozimi ndaj teknologjisë të jetë në kushte dhe standarde bashkohore të mbrojtura, pa përbërë risk si për institucionin e bashkisë, por edhe për qytetarët që i kanë besuar të dhëna dhe informacione të rëndësishme këtij institucioni. Ky është një projekt që zbatohet për herë të parë në një bashki në vend, ndaj edhe për kryebashkiakun Filo. Një gjë e tillë ka të bëjë me një pozicion të favorizuar të Korçës, edhe në kuadër të thithjes së financimeve të nevojshme që duhen për zbatimin e kësaj strategjie. Besoj që do të jemi bashkia e parë që do të fillojmë të implementojmë ato që do të jenë standardet e sigurisë kibernetike në të ardhmen, pra do të paraprim në një lloj mënyre kërkesave ligjore dhe detyrimeve dhe penaliteteve patjetër që shoqërojnë këto detyrime në momentin kur nuk zbatohen, cilat siç thash kanë ardhur në një masë, por do të vinë në një masë akoma më të madhe në të ardhmen. Me miratimin e kësaj strategjie, pritet ndërhyrje në infrastrukturë si hardware apo software, por edhe në trajnimin e kapaciteteve njerëzore. Siguria kibernetike është një mundësi shumë e mirë edhe për zgjerimin e programit të Bashkisë së Korçës për aftësimin e të rinjve dhe të rejave në disiplina të ndryshme që lidhen me teknologjinë e informacionit, si dhe për ta përdorur si një mundësi të mirë punësimi dhe vetpunësimi.